Kryebashkiaku i Lezhës Pierre Ndreu në fjalën e tij gjatë Komisionit të Reformës Territoriale u shpreh se bashkitë janë produktive dhe kanë ulur borxhin me 50%. Ashtoj se bashkinë ka marrë me 4.6 miliard lek borxh, ndërsa sot borxhi është 1 miliard lek. Ndër të tjera, i theksoj se zonat rurale kanë shërbime. Që të mirë realist, pushteti lokal nuk është se nuk përballet me probleme sot. Por unë mendoj personalisht se fokusimi i problematikës të pikrisht të ndarja territoriale me ndarje kështu territori dhe lënja mazdore disa problemeve të tjera më duket pak si orientimi gabuar i asaj. Pra, më duket se komisioni ose gjithë propaganda është bërë se si do të parcelizohet territori, jo se çfarë efekte ka dhënë dhe ku defekton dhe si mund ta riparojmë këtë problematikë që kemi sot. Normalisht unë nuk pretendoj se jam njohës i thellë, pasi jam në vitin e tretë të mandatit parë në bashki. Megjithatë, me reformën territoriale është krijuar një situatë re e cila i ka grupuar gjithë ish komunat dhe bashkitë. Marrim rastin e Lezhës për shembull, që është përqendruar në një. Problemi më serioz që sipas me nuk janë elementet të cilët janë të realizuar. Për shembull, po të marrim çështën e përfasimit. Përfasimi është realizuar. Kjo që kam dëgjuar nëpër tavolina dhe gjëja nga ekspertët dhe miqtë mi është pa drejtë. Çdo njësi vendore, çdo territor është i përfaqësuar në shkrim bashkiak. Nuk ka as edhe një njësi në njësi administrative që nuk është e përfaqësuar. Jo me një, po me dy dhe me tre persona. Çështja është në stilin e menaxhimit, në mënyrën se si e menaxhon një bashki. Nuk është problemi pse një bashki 2-5 defektojnë dhe për shkak të atyre defekteve ne duhet të nxjerrim konkluzion. Mos harrojmë një gjë, se nëse ka institucione shtetërore që janë produktive, në këtë shtet janë bashkitë. Bashkitë janë të vetmet institucione që kanë ul borxhin 50%. Jemi përball me një situatë borxhi pothuajse në shumicën e bashkive. Faktën në bashkinë Lezhë, unë kam marrë bashkinë me 4.6 miliardë vjetra borxh. Sot është më pak se 1 miliard vjetër. Pra gjithë bashkitë bashkë kanë qenë aq efektive sa kanë ul borxhin dhe kanë që do thotë që kanë performuar në nivele shumë të mira. Nuk është e vërtetë që s'ka shërbime në zonat rurale, nëse ndodh është mungesa menaxheriale e kreut të bashkisë. 300 kilometra kanale kulluese në zonat rurale kemi bërë ne, askush se kishte bërë më herët. Kemi ndërhyrë në rrugë rurale 300 kilometra, 60% e buxhetit për zonat rurale, tha ndër të tjera Ndreu.